Përshëndetje, mirë se dashur të Tribuna Channel, po takohemi edhe një herë në emisionin tonë Sin Shtëpi. Është koha për të prezantuar mysafirët e mi. Buna, mirë se ke ardhur. Buna. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Kënë ki bakte? Elmo. Mami, a dhe me buflite? Mirë se edhe Mik. Mik. Mirë se gjitha. Mujtë dhe vëne. Malu e që ka dole. Arni mjë dhe. Arni së shë. E mjë dhe. Ku Bambi? Me ku Bambi? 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 Ho, hoppa! Kam pire. Pire në talojt adhe në fitness kesh. Pak të më tratu për në të ma falë. Ja, ja. Me mu e që ti në fetar dhe që ti në sen e mi dargu, sa ma lërë se kur për qikë se ti për kësasin ka pak për më tute. Ajo më tute dhe lërë, një të më të kanë të brej. Shihemi prap, javën ashme, një në beqe.